Faleminderit. Në fakt, mendova se do ta kishit shtyrë këtë marrëveshje, se nuk e prisja që do të gjenit guximin që të mbronit Bashkinë Tiranë në situatën ku është zhveshur nga e gjithë propaganda. Nuk mendova se do të kishit guximin të flisit për korrupsion, kur vidhen tenderat me 100% të vlerës, ku drejtorët e bashkisë bëjnë kompani për t'i marrë parat vetë dhe për punimet t'i bëj Bashkia e Tiranës me lekt e taksa paguzve. Nuk mendova se do t'ishit krenar për PSD-n. Nuk mendova se do t'ishit krenar për titularin ati institucioni PSD, për Jon Velian, që është thirrur në SPAK dhe që ka aferat stiv për cilat duhet ishte thirrur edhe më parë në SPAK. Mirë po ju të çuditni gjithmonë, ju jeni krenar për korrupsionin, ju jeni krenar për vjedhjet, jeni krenar se si korrupsioni ka kaluar nga raportet e OSBE-s që dikur thoshte që ish kryebashkiaku Rama ishte i famshëm atëherë sipas raporteve për 20%, tani është kaluar në 100% të vlerës dhe kjo ju bën krenar. Është rritje në fakt nga 20% në 100%, por nuk është nga ato rritjet që i shërbejnë publikut, por shërritje që i shërbejnë xhepave tuaj për të vjedhur taksat e qytetarëve, për të vjedhur paran publike. Ne sot flasim për transportin e gjelbërt dhe për mbrojtjen e mjedisit. Po, ne kemi një fushë të gjelbërt. Fushën e gjelbërt e incineratorit Tiranës. Aty ku duhet ishte incineratorit Tiranës, sot kemi një fushë ekologjike, pasi incineratori nuk ekziston. Dhe ne vazhdojmë e paguajmë. Pra ne paguajmë një fushë të gjelbërt, si kur tjetë një incinerator që djek mbetjet e Tiranës. Dhe për këtë paguajmë 29 euro për tonë pa të vëshë. Dhe më sot janë dhënë 135 milion euro nga buxheti shtetit, nga privati, nga Bashkia Tiranë për incineratorin fantazm. Dhe për këtë, ne duhet ju japim më shumë para dhe për këtë ne duhet miratojmë që të vidhen më shumë para. Është njësoj si kur t'i varësh mëlçit në qaf ujkut. Pra mbasi ti e ke të zhveshur propagandën që Bashkia Tiranë është thjesht një organizatë kriminale me krye kryetarin e bashkisë dhe t'i japësh edhe 100 milion tjera për t'i gjetur në përxhepat e 5D-ve. Besoj këtë nuk do ta pranonte asnjëri i arsyeshëm, jo më opozita e këtij vendi që është votuar për të qenë garant e interesit publik. Ju e keni parë vetë, besoj, se si Erjon Velia ka reklamuar një linjë autobuzi që quaj Go Green. Dhe se si kjo linjë autobuzash do të ishte një linjë që do të ishte e gjelbërt dhe që do ndihmonte në uljen e trafikut, do ndihmonte në transportin urban. Fakt çfarë bëri? Vetëm një gjë të gjelbër që bëri Go Green është janë fushat e barit ku rrëzohej dhe bënte aksidente. Autobuza që kanë ngelur dhe instalacion mes lanës. Autobuza që sot nuk kanë asgjë të gjelbër. Dhe janë me parat e taksa paguzve shqiptar. Me të njëjtin model ju doni që të na mbushni mendjen neve që do të bëni një gjë të ndryshme. Lere më pastaj kur Tim Lali sot këtu na dha garanci dhe na tha që mos keni me rak se janë fonde gjermane. Këto nuk vidhen kur vin nga jashtë. Por harruat që ju keni vjedh fondet e Bashkimit Evropian, fondet i part, edhe ato para të Bashkimit Evropian ishin para të huaja. Por në këtë rast ju nuk bëni diferencim. Por ju nuk ka rëndësi nëse vinë nga taksa pagusit shqiptar, nga taksa pagusit europian, apo nga bankat, apo nga kredit, ju i vidhni një lloj. Këtë jeni të drejtë. Keni një parim të jashtëzakonshëm, barazi në vjedhje, vidhni këdo çdo para që ju vjen përballë. Dhe besimi jonë do të ishte një mëkat ndaj qytetarëve, nëse për një moment ne do të besonin që me qënë se qënë kanë para gjermane, ju nuk do t'i vidhni. Apo këto do t'jenë në funksion të transportit gjelbër. Ajo që vumre në këtë seancë, në fakt,
Vumre e faktin që asnjëri nga deputetët që foli këtu, nga ata që për mua janë tim Lali, akoma pas ka Lali tim në grupin parlamentar, uroj që të qëndroni tim Lali edhe kur Lali të shkoj në burg, edhe të shikojmë se sa do të rezistoni brënda grupit parlamentar të Partisë Socialiste, asnjëri nga ta nuk arriti dot të thoshte e qofte dhe një fjalë të vetme për të dënuar korrupsionin në Bashkinë e Tiranës. Asnjëri nga ta nuk arriti dot të thoshte e qofte dhe një fjalë të vetme, por e ku shkojnë miliona euro për një senator që nuk ekziston, që është firmosur me firmën e Lalit. Kuerion Veliaj ka firmosur në emër të këshillit bashkiak, Kuerion Veliaj ka firmosur në emër të gjithë bashkive të qarkut, dhe Kuerion Veliaj jepte urdhra me email se çfarë duhet bënte inceneratori i Tiranës. Kuj duhet ja bënte me pagesë, kuj duhet ja bënte pa pagesë. Kuerion Veliaj dhe bashkia e Tiranës detyronte kompanitë që të çonin dherat. Mirë po këto nuk i dini ju. Fakti dini shumë mirë se jeni pjesë e këtij realiteti që jetojmë, por thjesht nuk i shikoni, sepse merrni urdhra politik nga ai që ende sot është drejtues politik i qarkut Tiranë, Erjon Veliaj, por që nuk do të jetë për shumë kohë. Mjafton t'ju kujtoj një shifër të thjeshtë, jo shumë të komplikuar. Në buxhetin e Bashkisë Tiranë për vitin 2024 janë dedikuar 12 milion euro për inceneratorin. Me tarifën 29 euro për tonë, një tarifë që prezumon të brënda edhe djegjen që nuk ndodhë. Në qovë se ne do të zbatonin, ata do të zbatonin tarifën që ka vendosur IFC-ja me 12 euro për tonë, do të kurseshin paktën 8 milion euro çdo vit. Dhe me këto para, pa nisur shifrat me 135 milion euro që janë harxuar deri tani, por vetëm me këto para të bashkisë do të ishin mjaftueshme që Bashkia e Tiranë të bënte vetë investimet në transportin e gjelbërt pa kredi. Por nuk është interesi ky. Interesi është të merrni paratë shqiptarëve. Dhe ata pesë drejtorët ishin dhe pesë koordinatorët elektoral tuaj. Të gjithë drejtorët e Bashkisë Tiranës ishin koordinator elektoral në zonat e Bashkisë të Tiranës gjatë zgjedhjeve lokale. Ata merrnin vota për Erjon Veliajin. Ata kanë marrë 50.000 vota për Erjon Veliajin. Dhe ju flisni për legitimitet të zgjedhjeve. Dhe ju flisni që ne t'ju japim më shumë para që drejtor të tjerë apo të vendosur nga ta nga burgjet të marrin para dhe t'i përdorin për interesa elektorale dhe t'i përdorin për t'u pasuruar vetë. Kjo është e papranueshme. Dhe mos u fshini mbas emrit gjermanëve apo europianëve, sepse nuk kanë të bëjnë fare me vjedhjet tuaja. Dhe sot, në ditën e Europës, ju në fakt do duhet të ishit të turpruar, që s'keni asnjë standard ku i përafroheni Europës. Asnjë të vetëm, në asnjë drejtim, sa do që mundoheni dhe propagandoni me demek përafroni legjislacion, kur në realitet asnjë nga ligjet shqiptare, asnjë nga tenderat shqiptare, asnjë nga mënyra se si funksionojnë institucionet, nuk i ngjason mënyrës se si sillen zyrtarët europian, se si japin llogari zyrtarët europian, se si trajtohet parlamenti në vendet e tjera europiane, se si vinë dhe japin llogari dhe ju bëni gjithmonë krejt të kundërtën. Ju fshiheni ndaj llogaridhënies, ju fshiheni ndaj transparencës, ju vidhni paratë e shqiptarëve pa ju dridhur shërpiku me idenë që do të keni garanci. Por garancia juaj kishte datë skadence. Dhe garancia juaj me këtë datë skadence do të ju qojë si që ka quar eksponentët më të lartë, do të hypi dhe në majat më të lartë atë grupit tuaj të parlamentar dhe të qeverisë tuaj. Sepse asgjë nga këto nuk mund të bëhet dot pa miratimin dhe pa bekimin e vetë Erjon Veliajt. Asnjërt nga drejtorët që ishin koordinatorët e ti elektoral nuk do të merte do të para pa firmën e Erjon Veliajt. Se asnjëri nga ta nuk ishte titulari institucionit që të vinte vullën dhe firmën për të kaluar ato para. Dhe sigurisht, rrjeti i Merimangës
ka kokën e Merimangës, që është Erjon Velia. Dhe ndaj qytetarët e Tiranës do të protestojnë siç kanë protestuar dhe do jenë çdo të martë para Bashkisë Tiranës në orën 11 për të protestuar për vjedhjen që bëhet taksave të tyre. Shumë faleminderit.